Sot po përgatis një ëmbëlsirë pa pjekë. Është e mrekullueshme. Në një enë hedhim 300 gram biskota të bluara. Këtu shtojmë 150 gram arra të bluara. I përzim bashk edhe i lajmë anash. Pastaj vazhdojmë. Në një enë tjetër hedhim 200 gram gjalp ose margarin, 2 lugë të gjellës sheqer pluhur, i përzim pak me dorë, pra me anë të lugës, derisa të bashkohet mirë masa e pastaj vazhdojmë përgatisim pjesën tjetër. Në tenxhere po hedhim 6 lugë të gjellës sheqer, 3 pako me puding vanilje. Pra, po përgatisim ëmbëlsirë me biskota dhe puding, 3 pako me puding vanilje ose aromë vanilje. Shtojmë 600 ml qumësht. Masën e përgatitur e përzim me lugë derisa të tërhetet mirë pudingu edhe sheqeri. E pastaj tenxherën e vendosim në zjarr dhe vazhdojmë ezim. Pra, vazhdimisht duhet me përzi. Tash presim që pudingu të zihet. Mirë po, duhet ta përziheni vazhdimisht. Duhet të qëndroni pranë këtu afër tenxherës. Vazhdojmë edhe ezim dhe siç po e vëreni ka fillu të troshet. Pasi pudingu të troshet, e largojmë tenxherën, pra e lajmë pak që të ftohet, vetëm pak. Tash është gati dhe largojmë tenxherën. Tash po vazhdoj edhe po e përzi pak për 2-3 minuta edhe pak të ftohet, pra e lam, pastaj do ta bëjmë bashk pudingun edhe gjalpin. Pra, tash i bëjmë bashk. Dhe tani shtojmë biskotat dhe arrat. Të gjithë përbërësit i përzim mirë me lugë, ose mundeni t'i përzini edhe me dorë, nëse ju vjen kështu vështirë me lugë, derisa të formohet një masë e trashë. Pra, biskotat duhet që të zbuten, pra me pudingun kështu. Kjo ëmbëlsirë është ëmbëlsirë e mrekullueshme, besoj që të gjithë do ta pëlqeni nëse do e përgatisni. Vazhdojmë me përzierjen derisa ta kemi gati masën. Pastaj do vazhdojmë edhe do ta shtrim në tepsi. Për pak harrova, kësaj mase do t'i shtojmë edhe banane. 1 deri në 2 banane, të cilët do t'i ndani kështu imët. Pra, e shtojmë edhe 1 deri në 2 banane, varet se sa i keni në shtëpi. E pastaj masën sërish do ta përzi edhe do ta hedhim në tepsi. Masën që e përgatitëm e hedhim në tepsi edhe kështu e shtypim me lugë dhe formojmë një shtresë. Pra, kjo është ëmbëlsirë që vërtet ja vlen të provohet, pasi që do ta përgatisni shumë shpejt, pra në pak minuta. Pasi ta kemi gati, pra pasi që ta shtrim mirë kështu, atëherë do ta vendosi vetëm pak në frigorifer për 5 minuta që të ftohet, dhe pasi që të ftohet, do të vazhdojmë edhe do të përgatisim kremin. Tash në një tjetër hedhim krem pluhur për ëmbëlsira, pra me aromë vanilje. Mund të përdorni edhe krem pana ose hopla, nëse nuk mund të gjeni krem për ëmbëlsira, pra 2 pako krem për ëmbëlsira. Këtu do të shtojmë 1 gotë me qumësht,
por gota gjithmonë e qumshtit duhet të jetë e ftohtë. Pra qumsht i ftohtë nga frigoriferi, një gotë ose 200 ml. Vazhdojmë edhe e rrohim me mikser derisa të bëhet një masë e trashë, sepse sa më e trashë të bëhet masa, aq më e mirë, pasi që më mirë do të qëndrojë mbi ëmbëlsirën e përgatitur. Vazhdojmë tash e rrohim mirë derisa të formohet një masë e trashë. Pasi që kremi është gati edhe ëmbëlsira është ftohur, tash vazhdojmë edhe ja hedhim kremin mbi. Është ëmbëlsirë vërtet shumë e thjeshtë për ta përgatitur, secili mund ta përgatis këtë recetë, edhe e shtrim kështu me lugë, pastaj mund t'i hedhni mbi çfarë të doni, ose mund ta lëni edhe kështu vetëm me kremin që e ka, po mund t'i hedhim edhe nga pak çokoladë, të cilën e kemi kaluar në rinde, çokoladë gatimi, ose mund t'i hedhni edhe arra, lajthi, çfarë të doni. Pra, kjo ishte receta që kisha përgatitur për ju sot. Nëse receta ju ka pëlqy, ndajeni me miqtë tuaj. Mirëmbëjtje deri në recetën tjetër.